Shtetet e Bashkuara po punojnë për të negociuar një armëpushim, të paktën gjashtë-javor në Rripin e Gazës, si pjesë një marrëveshje më të gjerë, që do të përfshinte gjithashtu lirimin e pengjeve. Presidenti Joe Biden tha se pas një takimi me mbretin jordanez, Abdallah II, marrëveshja do të parashikonte një pauzë në luftime prej të paktën 6 javësh, gjatë të cilave mund të punohet për të ndërtuar diçka më të qëndrueshme, tha Biden. Biden ka thënë se një ofensivë izraelite në Rafah nuk duhet të vazhdojë pa një plan të besueshëm për të garantuar sigurinë e më shumë se 1 milion palestinezë të strehuar atje. Ai tha se shumë njerëz të zhvendosur në qytetin jugor të Gazës duhet të mbroheshin. Por duke si kuj përlajmërimi Biden nuk e shtyn qeverinë izraelite që të heqë dorë nga sulmet në Rripin e Gazës, sidomos pas sulmit të fundit, ku në Rafah arritën që të lirojnë dy pengjet. Një pikë these cila tregon se Hamasi është i pambrojtur, tha ministri izraelit i mbrojtjes. Pas këtij operacioni, popullata e di se mund të na besojë, shtoi ministri.